Xhudistja Nora Gjakova shpreson të sjellë Kosovës një tjetër medalje. Sportistja Dardane ka arritur të shkojë në gjysmëfinale pasi mundi Slovenen Kaja Kaiser. Gjakova garon në peshën 957 kg dhe provon të marrë një medalje olimpike, e vetmja që nuk ka mundur të arrit deri më tani. Në gjysmëfinale, 28-vjeçarja do të kërkoj finalen e madhe ndaj japonezës Yoshida Tsukasa. Nuk ka mundur të ketë të njëjtin sukses Akil Gjakova, i cili është mundur në çerek finalet e nën peshën 73 kg. Sportisti i Kosovës u mund nga mongolezit Sent. Pavarësisht të humbjes, Akil Gjakova do tentoj të arrijë medaljen e bronzit përmes represazhit.